se tjetër, dhe çfarë recete? Dhe recetën e shohim fillimisht të përmbledhur. Këtë gjithë e duam. Kemi një sugjerim nga larmishmëria e produkteve fix që kanë atë shijen e dukur të një produkti të tillë të kësaj kategorie të proshutave dhe salameve dhe duke u fokusuar tek produktet e ngrirjes nga fix, sot do të gatuajmë këtë recetë. Shifeni në ekran, i shënojmë produktet dhe na ndiqni për hapat që do të ndiqni dhe ju për ta gatuar këtë recetë duke u ndalur vazhdimisht tek aroma e erzave, kombinimi tyre, për zjedhja lëndës së parë, por të mosja me drurin e duhur, dhe Albana sot ka sjell një recetë, dhe mos për ataj që preferojnë burgerat, që preferojnë të ushqimet e shpejta, dhe pse jo të mos i përgatisim të shëndetshme në shtëpinë tonë. Kjo është e rëndësishme, pra që ne t'i përgatisim sa më shëndetshëm. Eja Albana, mi sollet të gjithë produktet, kemi produktin e Fix Burger, ja këtë ke keni, produkti që ndronë në ngrirje, për para se ta përdorni, pa tjetër që duhet ta keni vendosur në tryez, duhet ta kishtë vendosur më për para, që të shkri, por jo në ujë të nxehtë, si kundër ndodh shpesher me familje tona që shkrin mishin në ujë të nxehtë, absolutisht jo. Kemi gjithashtu dhe peskavica, edhe ky produkt do të përdoret sot, të shohim se si do të ndërtoj Albana. Kemi gjithashtu edhe pancetën e pymosur, që vjen nga shporta jone më parshme. Panceta është një produkt që përzgjidhet më së miri edhe druri për të cilin i cili do të përdoret për tymosjen e proshutës, në mënyrë që të ketë aromën e duhur. Ndaj, siç e thash, çdo produkt është i mirë menduar për ta sjellë në shijen dhe në formën e duhur për ata që e testojnë këtë shije. Mirë tani, pra, në një tenxhere të vogël, unë kam vendosur ketçapin dhe... Qa vendosi aty? Ketçap dhe mustard. Ok, ketçap dhe mustard në një tenxhere për ti ngrohur pak. Një nxeje, pa tjetër që salcat bëhen me lugën e inoxit. Dhe gjenë ndimur me recetën në ekran, tani. Dhe këtu e kalojmë, direkt. Qfar produkte është të tjera? Tu, kam. Normalisht pa produktet e fixit, unë them nuk ka ajshie, nuk ka ajshie. Dhe unë kam vendosur që të kem këtu pancetre të mosur dhe peskavicat. Pa tjetër që mua më duhet, një qep e pre në rëthore për ta karamelizuar paksa. Pa tjetër më duhet kastraveci. Ja të ke kemi recetën në ekran. Kemi pra hamburger me qoftet fix. Kemi panine, sa të dëshironi ju. Ne kemi zgjedhur dy për mua dhe për Albanën. Qoftet burger fix. Një qep në rondele. Dy feta djath të butë. 2-3 feta prosciutto fix, castravec, tomate dhe vez. Ka vendosur? Vendosim do reza që të fillojmë. Që unë të kemë mundësin të punoj vetë me një do rez. Tani, të vazhdojmë me produktet, apo t'ju themi pak anvisave në lidhje me LDPRON? Pa tjetër që po, sa ti përgatit të ngrohësh, sepse vërtet nuk e kemi sot në tryezë, sepse ishin receta të tilla që nuk mund t'i përgatisnim në tenxherën LDPRON, por ajo vazhdon të jetë për ju dhe u asjell si gjithmonë interesante.al, mund ta bëni tuajën duke u interesuar pikërisht në rrjetet sociale të interesante.al në Facebook apo edhe në Instagram dhe duke telefonuar, telefononi që nga ky moment në numrin që shihni në ekran 069 52 96 163, bëjeni tuajën, vjen me 100.000 lekë sikundër ka qenë me librin me receta dhe me manualin e shpjeguar në shqip. Vjen të jetë një nga produktet e preferuara duke patur parasysh cilësinë që ka tenxherja LDPRO me kazanin prej inoxi, totalisht inox, që shumë i shëndetshëm, nuk rrvishtet, nuk ngjit dhe është një zgjidhje inteligjente për të gjitha zonjat cilat të punojnë, nuk kanë kohë edhe gjella bëhet gati për pak minuta duke ruajtur të gjitha vlera dhe duke e gjetur atë të ngrohtë pasi ktheheni nga puna. Porositeni tani shpejt në 069 52 96 163 për ju që ende nuk e keni bërë tuajin, sepse e di që shumica prej jush e ka tashmë një tenxhere të tillë sepse ka gjetur zgjidhjen, të detyron vetë koha edhe
puna e përditshme që të gjesh një zgjidhje inteligjente dhe shumë praktike. Faleminderit shumë interesante.al për këtë mundësi që u japim të gjitha familjeve, zonjave që na ndjekin në mënyrë të vazhdueshme në programin tonë Reze Vjelli. Dhe tani jemi gati, i lexuam produktet të gjitha me radhë dhe përgatisim nga fix një sugjerim shumë të këndshëm, shumë të shijshëm për adhuruesit e burgerave. Edhe do ta sekrojm pak të pancetën. Sekrojm pak. Ja, një sekond, që kemi. Pra derisa unë të vendos dorezën tjetër, patjetër, sepse ju e dini shumë mirë që vetëm burgeri nuk mund ta bësh as me pirun, por janë pjekje me duar. Normalisht dihet që doreza prish pak punën nxehtësi. Kesh sa unë t'i japë. Ato si kur e nxjerë ato i ndyrë në vetë të pancetës. Në këtë ndyrë, në këtë ndyrë që unë kam, tu unë do të ndyrtoj sërisht edhe të tekin e bukës edhe gjithë shka. Po. Kemi thënë vetëm tek pasta, tek risotot, ne na duhet e thekruar. Kjo masë. Pra pasi kemi nxjerë nga ngrirja, tjetër që një përzierje shumë unike e erëzave, aromave e mishit të përzjedhur për burgerin ton dhe mund tjetë një sugjerim shumë i këndshëm jo vetëm për ata që i duan burgerat, por edhe për fëmijet nëse janë gjithmonë të dhënë pas këtyre gatimeve dhe ushqimeve. Pra, më duhet të ketë volum. Zgjidhni produkt të besuar të paktën. Më duhet të ketë volum. Pa tjetër që më duhet të ketë volum. Do të shtoj edhe dy të tjera. Një paketim, një vasket, sa ka? 3, edhe 4, 5, 6, 7, 8. Një vasket ka 8, që ta dini për numërin e nëse shikojmë, burgerave bronda një vasket. Sërisht, shtojmë pak, një ndyrë. I skuqi pra nga të dy anët. Dhe për para se ti... Nëse ju e doni pak të pasur, pak të pasur, sepse unë vërtet e dua që kete pasur si këtu. Shtu. Këtu, unë kam. Qa po ishtë të në tjetër, mustard, ketchup edhe? Në shqe pak fare soja. Po. I jepa të shien për te një mustard edhe një ketchupi. Do t'i kaloj dyshe. Dy të tila do jenë për një burger? Dy, sepse janë të holla. Unë të ndërtoj të para. Do të shtoj. Pak kës krip. Për të vetë me në arsye që unë t'i japë shije. Shumë pak kjesht sa një prekje që mua të më marri vetëm atë faqen e kolla duket kur e vendosu duket si kur unë kam shtuar asë një gjithë duket. Që të ketë shie. Që të ketë shie. Dhe sa të marri pak një faqen e të farë të i bëjmë tani o të imbushim për të marrë atë formën që të gjithë po e përfytyrojmë dhe që është pa dyshim më e shishmja që mund të sillet në njëherë. Edhe djathi. Cini pa dyshim që duhet ta shkrim pak, ta ngrohim pak. Unë duhet kem atë shien ideale. Tu do të vendosë qepën. Pra, sepse duhet që të marim të gjithë shien e njëra tjetërës. Shien e njëra tjetërës. Pak i duhet, besoj vetëm djathit, dhe a i shkrin. Mund të jetë një djath i të fardoshëm, djath që shkrin. Djath, vetëm djath që shkrin. Djath pice, djath tosti, temi djath që darë, se që tani të gjitha anvisat janë, për mua janë njësoj. Ka diku që kërkon që ka jetuar jashtë dhe djathin që darë do pak më tepër. Djath i pices, djath gude, si të doni ju, pa, s'ka fare rëndësi nuk ka. Sot të gjitha produktet
mund të gjënde. Ja, vendosim tani pjesën e... Dy poshtë, dy lart, ok. E bërë shumë djepse tani. Një burger të plot. Mirë tani, këtë kjo është për të kaluar një vakt të plot dhe tjetër, një nga ato... Ne flasim gjithmonë për vakte të plota, nuk flasim për mini vakte, flasim për vakte të plota. Ballkancët shuhen për vakte të plota. Ja, shiko këtë këtu. Domatja dhe kastraveti të ushi. Po veza? A, do kishtosh edhe vez. Çfarë nuk ka ky burger? Po, të gjithat mirat i ka. Pra edhe që e pësi dhamë të qikë. Shije në gjantit. Një burger tani disa shtresash, kemi shtruar... Jeni mësuar gjithmonë që pjesa poshtë të jetë e tillë. Unë nuk dua që shtresa poshtë jetë e tillë, po dua që të kemë shtresën e sipër me të tillë. Se bëj shumë të lartë se nuk do ta konsumojmë dot. Do ta hapim gojën ai shumë. Kjo është karamelizimi soje i qepës. Kaq e hollë, duhet qepa. Ju mund të zgjidhni gjysmat e produkteve, po baza sigurisht që është burgeri nga fix, nga një. Bon që i e pshien. Pas të tjirat janë element të shkuar. Ne vazhdimisht themi, si ne vazhdimisht themi që guzhina dhe ky është një show, është një shfaqje. Pra ju mund t'i minizoni në gjysëm. Pa tjetër, që të kju, ju e keni djathin, keni dhe burgerin. Pra unë nuk kam shuar azim më tepër, kam shuar qepën e karamelizuar, që ju mos të keni atë aciditetin. Një akështu, të këtu. Një vënd aty për vezën base. Me shumë proteina, me shumë energji. Dhe e keni ditën para. Pak os fare. Krip, përshije, përshije. Këtë pjesën tjetër të qepës karamelizuar, unë e kam për të dytën. Për të dytën. Për të dytën. Këtu do të shtoj. Edhe pancetën. Edhe pancetën do të shtoj. Kam pa tjetër kam vezën. Po bërë një kalat, nuk e di, do më të, se shumë... Pra, është ajo kalaja që duan të gjithë. është kjo kalaja që duan të gjithë, edhe unë kam hyrë në këtë koncept, në konceptin, kur themi burger, dhe burgeri nuk është hyrëni, është gjithmonë burgeri amerikan, dhe nëse ne themi burger amerikan, është e plot, është e plot. Ne ke thot që nuk mundemi, jo po mundemi pa tjetër që mundemi. është burger, do më të një burger. është burger. Pra në produkte që ne kemi produkte të fixit dhe e falenderoj shumë, që sot unë shpalosa burgerin më të mirë, edhe është burgeri me më mirë. Gjo se ne do kemi notat, 1-90, gosa ime do thot mami mërë 10-ën, sepse gosa ime do këshu të pasu të plot. Plot fare, me shtresa, ja. Pra, që ju të jeni... Që e ka bërë, ka vendosur brënda burgerin, paninën, ka shtruar keqapë dhe mustardën, pancetën, kastravecin të ushi, djathin, zgjidhen ju, pastaj tek pjesa tjetër edhe sallatën jeshile, do të shtojmë edhe një vez të skuqur. Vezën pas e vendosim tek pjesa të ana tjetër dhe e mbyllim pastaj për të marrë atë formën e bukur që kemi parë gjithmonë. Që ja mund ta realizojmë kudo në shtëpi. Kudo. Bëjmë një përmbledhje tani sepse jemi drejt përfundimit, drejt fundit. Hamburger me qofte fiks. Çfarë ju duhet për ta përgatitur? Mjafton të shkoni në supermarketin tuaj më të afër, tek frigoriferi, do të zgjithni burgerat fix, qofte, të cilat janë në ngrirje, merrni një ditë më përpara, lërini në temperaturën e ambientit dhe përgatisni me paninën, qoftet, një qepë në rondele, 2 feta djath të but, 2-3 feta proshut fix, kastravec tushi, domate dhe vez. Dhe rezultati, ja tek është. E vendosim butek pjata.
dhe ç'na bëre tani na ne po të duam, ne po të duam e shoqërojmë dhe me patate të skuqura. Unë nuk i kam shtuar patate të skuqura për të vetëm arsye sepse në burgerin, ndërtimin e burgerit janë këto produkte. Është një nga ato ditët që ne lëshojmë fare veten. E lëshojmë. E lëshojmë çaflet, e lëshojmë. Tani vetëm mos më thuaj provoje sa i mirë është, duke hajtot. Shiko, ka një stres shumë mirë. Si konsumohet? Mund të na thoni zonja Albana, tani e ndërtove, gatove, të lumshin duart, vjen një aromë mirë, duket shumë e këndshme. Ti si ata konsumoje? Ja, si është kështu si bën? Jo, apo kush ka gojën e shi lëngjet, shi si kullojnë lëngjet, shife? Ja, veza që është e skuqur. Gjysëm po shë, nuk di kujt ja sugjeroj Jorgos apo doktor Yllit për të. A mos e bëni mendë se ja ku jam unë këtu çfarë? Sa e mirë. Se kemi në tryezë. Pra kemi, në momentin që ne do bëjmë reklamën, unë do të vendos të gjithë dhe nga një. Nga një. Ma bëja të tjetrën gjithë këto. Gjithë më të vogël. Nga një stres. Atë tjetrën me një stres. Me një stres. Paninën tjetër, meqoftë, të lumshin duar. Faleminderit. Mund të vini ta provoni të gjithë. Ndërsa shikuesve, pas publicitetit, kemi horoskopin. Kështu që qëndroni aty për të mësuar rreth shenjës tuaj të kësaj jave.